Bismillahirrahmanirrahim. Ditën e Xuma, pas namazit të teravis dhe ligjëratës që majta në xhamin Iqra të Bernës, bashkë me një pjesë të mirë të xhamatit, ulëm në një mexhlis mubarek, duke u njohur me njëri tjetrin, duke këmby pyetje përgjigje të ndryshme. Një prej zotrive të nderuar aty i pranishëm më drejtoi një pyetje dhe më tha: "Ndodh që shpesh në realitetet shqiptare, por jo vetëm, ku ka musliman dhe jo musliman, kur vjen muji i madhnueshëm i Ramazanit, ka prej jo muslimanëve që kërkojnë të agjërojnë një ditë ama tepër. Edhe na pyesin, dhe ne e dimë se ka në mesin e tyre që agjërojnë. A u vlen atyre ky agjërim?" Unë buzëqesha. Dhe i thash se në krye të herës duhet të dimë se agjërimi në vetvete si adhurim është i përhapur përgjatë krejt rrjedhës së historisë njerëzore. Pra Allahu Azza wa Jall nuk është se e ka nxjerrë në pah për herë të parë këtë adhurim me ardhin e Hazreti Muhamedit alayhi salatu wasalam. Por se agjërimi në vetvete është i përhapur nëpërmjet pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, që nga Hazreti Ademi dhe deri tek pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe kështu do të jetë i njohur deri në ditën e fundit. E që do të thotë se në vetvete është një adhurim shumë i njohur tek marrë raca njerëzore. Mirë po vim në realitetet e sotme, ku ka shumë jo musliman, edhe tek ne në Shqipni, po në marrë botën, që janë të interesuar për të agjëruar sepse e dinë se ka një vlerë dhe një dobi. A ju ka vlerë ky agjërim atyre tek Zoti i gjithësisë? E para, të dashurit e mi, Allahu Azza wa Jall na drejtohet nëpërmjet Kur'anit famëlar duke na thënë: "O ju të cilët keni besuar", ju është bërë obligim agjërimi deri në fund të ajetit. "O ju të cilët keni besuar", që do të thotë se agjërimi në vetvete buron nga baza e besimit, dhe tan përkushtimi i agjëruesit gjatë ditës së Ramazanit buron tek besimi tek Allahu Azza wa Jall. Përndryshe, kush do ta dinte se kush agjëron dhe kush jo, dhe kush e din se a kam piun diçka përpara këtij mesazhi, duke qenë në ditën e agjërimit, apo nuk kam pi, a jam agjërueshëm, a nuk jam agjërueshëm. Prandaj shpërblimi për këtë adhurim është kaq i madh, saqë Allahu Azza wa Jall thot: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Agjërimi është i imi dhe vetëm unë e jap shpërblimin për të. Do të thotë se kjo është një marrëdhënie direkte e njeriu me Zotin e tij. E para. E dyta, ka një hadith në të cilin pejgamberi alayhi salatu wasalam urdhon dhe thot: "Sumu tasihhu." Agjëroni që të jeni të shëndetshëm. Atëherë, nga kjo piknisje mund të themi pa asnjë lloj hezitimi se kushdo që agjeron një ditë ama tepër për ditëve të Ramazanit nga jo muslimanët, ma e pakta do të përfitojnë në shëndetin e tij dhe do të bëhet dëshmitar i asaj fjale të madhe të Hazreti pejgamberit ton alayhi salatu wasalam, që e ka thënë këtu e 15 sheku i ma përpara. Pra çdo njeri jo musliman që e agjeron qoftë një ditë të vetme nga Ramazani, por si të thotë, du ta provoj se çfarë është agjërimi, ma e pakta do të bëhet dëshmitar i asaj fjale të mrekullueshme të Hazreti pejgamberit ton alayhi salatu wasalam, që konsiderohet si një mrekulli shkencore, përpara se mjekësia ta zbulonte atë për dobit shëndetësore të agjërimit të Ramazanit. E për sa i përket muslimanëve, ata janë në adhurimin e tyre obligativ dhe në përgjigje ndaj Allahut Azza wa Jall, dhe shpërblimi i tyre është i pamatur. Mirë po ka një detaj tjetër. Një person jo musliman që thot: "Unë du ta provoj agjërimin e Ramazanit." A agjëron për mua dhe për ty, apo e bën këtë për besimin e tij, për një qëllim që ai e ka në mendjen e tij, e që gjithsesi lidhet me besimin, me botën e besimit? Dhe ku ta di unë? E ku ta dini ju, të dashurit e mi? Se ndoshta Allahu subhanahu wa taala e ka ftu këtë person të hyjë në derën e agjërimit, qoftë një ditë të vetme, e aty të gjejë sekretin e besimit dhe madhështinë e lidhjes me Allahun Azza wa Jall, Zotin e vetëm të gjithësisë. Dhe teksa unë po flisja për këtë temë dhe po bashkëbisedoja me vëllezërit e mi, imami i xhamisë, që ishte i ulur brimeje, u ngrit dhe u largu nga mexhlisi. Unë në fakt e dija se pse po largohej. Sepse që nga momenti i teravis më kishte thënë se me presin sa njerëz pas teravis dhe du t'i takoj. Dhe historia është ma e gjatë. Imami u kthye. Sytë e tij shndrinin. Duke e ditë se ku kishte qenë,
Dhe përse ishte largu nga mexhlisi, unë ndërpreva fjalën dhe i thash imamit, a ke mundësi më na tregu se ku ishe dhe me na adhan lajmin e gëzueshëm të largimit tënd nga mexhlisi i on. Tha, disa prej vajzave që frekuentojnë mejtepin e xhamisë tonë, kanë disa shoqe zviqerane jo muslimane. Dhe në bashkëbisedim më sipër, shoqet jo muslimane kanë mësuar për agjërimin e Ramazanit. Dhe disa prej tyre kanë kërkuar nga vajzat tona që ta bëjnë provë agjërimin. Dhe kanë agjëruar 1 ditë, 2 ditë, 3 ditë. Në ditën e tretë, atë katërt, njëna nga ato vajzat jo muslimane vjen dhe i thot një prej shoqeve të saj se unë duhet të bëhem muslimane. Unë e kam shiju agjërimin maksimalisht dhe duhet të konvertohem dhe të bëhem muslimane. Thot dhe ato kishin ardhur një grup vajzash, shoqe krejt, muslimane dhe jo muslimane, dhe në mesin e tyre edhe ajo vajza që kishte kërkuar konvertimin, dhe te sapo e tha shahadetin. Dhe të gjithë nisën të qanin nga gëzimi, muslimane dhe jo muslimane. Allah, të dashtun, ne nuk e dim se ku e hap Allahu Azza wa Jall dritaren e udhëzimit për gjithë secilin prej krijesave të tij. Gjithë secili për jush keni një histori në lidhje me këtë që unë po flas. Të gjithë për jush keni një moment ku keni pa një shkëndi e pas secilës është ndez kjo dritë e madhe e udhëzimit dhe drejtimit nga Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, nëse në realitetet tona ka prej atyre njerëzve jo musliman, prej komshive tanë, prej të njoftunve tanë, prej miqësive tona, prej njerëzve tonë të afërm jo musliman, që kërkojnë të agjërojnë një ditë, e lehtësonja, tregonja, e thoni Allahu ta pranoft, e thoni Zoti ta baft marr. E ma e pakta kemi pas dobi në shëndetin tonë. Dhe lutem me zemër që e mira dhe drita e udhëzimit të përhapet gjithandaj në mesin e njerëzve, sepse siç e them shpesh herë, ne nuk jemi gjyqtar të njerëzve, por jemi thirrës drejt dashurisë së Allahut dhe mëshirës së Tij. Allahu ju dasht.